jep shenjë Mervan Beitullahu për startin e duelit. Loja. Ja, rasti për mysafirët. Pjesën e parë mundësia për Tukaxhinin. Mërloku. Pret me ira. Rasti më i mirë në këtë pjesë të parë. Do shepati në këtë pjesë të parë. Në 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 kamer mërëtarë. Kalona e përsi Tukaxhini me Mërloku. Sakta kombinimet e skuadrës Rësa Fyrës Fakultia Rësak Kap topin Haji Homsa Skuadrësa në këto qanste Në pasim rezonë Qfar mundësie Prat Haji Homsa Shpëton Porta vendase Gjeri triumfuar, 1-0, ndaj Veronikës 84.